jam shumë i vetëdijshëm që qytetarët presin akoma më shumë prej nesh. Ashtu siç besoj jo vetëm unë, po të gjithë jemi të vetëdijshëm që mbi të gjitha qytetarët presin që drejtësia të bëjë drejtësi dhe Shqipëria të jetë më e drejtë. Ata që trokasin dyerve të gjykatave presin që vendimet merren jo mbi bazën e xhepit apo të fuqisë, po mbi bazën e ligjit dhe drejtësisë. Ne është kjo vetëdije që na bën të besojmë se jemi në rrugën e duhur, ashtu siç është gjithçka kemi bërë deri më sot, nxitja më e madhe për të vazhduar në këtë drejtim. Faleminderit juve.